të themelimit të fundacionit që ai ka themeluar vetë, pra të fundacionin shqiptaro-amerikan dhe ka mbledhur këtu në bibliotekën Pjetër Bogdani, personalitetet të shumta që i kanë kontribuar vendit të po ashtu edhe marrëdhënieve SHBA e Kosovë në përgjithësi, pra që kanë kontribuar edhe gjatë kohës së luftës pra për të nxjerrë vendin nga situata dhe për të fituar në farforme gjithë triumfin pra që u bë për shkak të gjenocidit serb është aktualisht pra vetë Josef Diogardi, i cili po mban një fjalim pra afër të pranishve dhe i cili ka ngritur në fakt disa dilema dhe aktualisht pra është duke folur para të pranishve lidhur me të gjithë në fakt kontributin e tij që e ka dhënë në themelimin e kësaj lidhje që ka formuar dhe fundacionit shqiptaro-amerikan në përgjithësi, duke thënë se nuk ka pasur as pak të lehtë kontribut, në fakt as pak të lehtë punën në Kongresin Amerikan, me qenë se shqiptarët kanë qenë totalisht pambrojtur për vite të tëra dhe sigurisht ai ishte pra i pari që filloi të ngri zërin sa i përket të drejtës së tyre, sidomos gjatë luftës 98 e vitit 99. Ai gjithashtu gjatë fjalimit të tij në farforme shprehu një motivim shumë të madh, sidomos për gjeneratat e reja, ku ai tha unë bëra këtë punë për shkak se babai im, i cili nuk kishte edukimin e mirë fillt, nuk arriti ta bëj, andaj po i them që edhe tash tutje pra të gjithë kosovarët e shqiptarët kudo të edukohen dhe në secilin fushë të tyre profesionale të kontribuojnë në farforme në shtetin e Kosovës, po ashtu edhe të Shqipërisë, që të çojmë përpara kauzën tonë, të njihemi në botë dhe të mos ndalojmë, mirë po ai bëri farforme edhe një potencim tjetër për çështjen aktuale të krizës politike në Kosovë, ku tha se duhet me patjetër që Kosova të ketë një president dhe nuk duhet të kthehemi nga Amerika në Kosovë përsëri e të gjej një situatë të njëjtë ku Kosova pra s'ka president dhe ju bëri lutje politikanëve të tanishëm që të bëjnë gjë të tillë, meqense tha se koha e gjykimit final, verdiktit final të ish-krerëve të UÇK-s që po gjykohen në Hag po vije shumë shpejt, andaj duhet të jemi të përgatitur. Në të tjera fjalim mbajti edhe njëri prej përfaqësuesve të tjerë pra të lidhjes shqiptaro-amerikane, Agim Aliçka, i cili tha se pra historia më të vërtetë ka dëshmuar që kjo lidhje përmes mbledhjeve të shumta po ashtu demonstratave që ka organizuar për vitet 1989 ka ndikuar pra që çështja e Kosovës ndëgjohet kudo në botë dhe të ndikojë pra që drejtësia në fund të vihet e sidomos gjatë kohës pra kur kanë luftuar me Serbinë. Të tjera i pranishëm ishte edhe Steve Paul, i cili është një avokat britanik i cili ka autuar krimet e luftës në Kosovë dhe tha fjalë të mëdha në fakt për Kosovën dhe në fakt potencoi që lufta e pastër e UÇK-s duhet të shërbejë tashmë si dëshmi kryesore që krerët e UÇK-s të mos dënohen meqense ata kanë bërë. E qartë, Djelza, faleminderit shumë për këto informacione që sollet drejt për drejt, sigurisht më shumë